Prerja e hundës për tradhti bashortore, 10 fakte tronditse rreth perandorisë bizantine. Perandoria bizantine, një vazhdimsi e perandorisë romake në lindje, rezistoi për më shumë se 1000 vjeçar dhe la një trashëgimi të pasur me aspekte intriguese dhe shpesh tronditse. Këtu janë 10 fakte befasuese për këtë mbretëri të lashtë. 10. Gjymtimet politike. Dënimet në perandorinë bizantine ishin jashtëzakonisht brutale, shpesh duke përfshirë gjymtime. Verbimi dhe tredhja ishin metoda të zakonshme të përdorura jo vetëm kundër kriminalëve, por edhe ndaj rivalëve politik, duke synuar t'i bënin ata të paaft për të udhëhequr apo për të riprodhuar. 9. Garat me koçi. Garat me koçi ishin një sport kolosal në Bizant, të karakterizuar nga rreziqe të larta, konkurrencë e ashpër dhe besnikëri e pasionuar e tifozëve. Garat ishin të rrezikshme, me potencial për rezultate fatale, dhe tifozët përfshiheshin në trazira të dhunshme për të mbështetur ekipet e tyre të favorizuara. 8. Zjarri grek. Bizantinët shpikën zjarrin grek, një armë fuqishme ndezëse që mund të digjej edhe në ujë. Kjo substancë misterioze, e ngjashme me napalmin, luajti një rol vendimtar në mbrojtjen e Konstantinopolis dhe ishte një sekret i ruajtur fort. 7. Industria e mëndafshit. Bizanti krijoi industrinë e vet të mëndafshit, duke sfiduar dominimin e prodhimit të mëndafshit kineze dhe persian. Mugjit kontrabanduan vezë të krimbit të mëndafshit nga Kina, duke çuar në zhvillimin e fabrikave të lulëzuara të mëndafshit në të gjithë perandorinë. 6. Trazirat e Nikas. Trazirat e Nikas të vitit 532 pas Krishtit ishte një nga kryengritjet më të dhunshme në historinë bizantine, që solli shkatërim të gjerë dhe mijëra vdekje. Të nxitura nga fraksionet e garave me koçi dhe pakënaqësia me perandorin, trazirat gati sa nuk përmbysën qeverinë. 5. Amputimet e hundës për tradhtin bashkëshortore. Shkelcit e kurorës përballeshin me ndëshkime të rënda në Bizant, duke përfshirë prerjen e hundës për burrat dhe grat e përfshirë në marrëdhënie jashtëmartesore. Këto dënime të ashpra pasqyronin kodet e rrepta morale të perandorisë dhe zbatimin ligjor. 4. Murtaja e Justinianit. Murtaja e Justinianit, një pandemi shkatëruese që përfshiu Bizantin në shekullin e 6, shkaktoi vdekje dhe vuajtje të mëdha. Vlerësimet sugjerojnë se deri në 1/4 e popullsisë së perandorisë vdiqën gjatë pandemisë. 3. Shpikja e mundshme e gajdeve. Bizanti mund të ketë qenë vendlindja e gajdeve, me dëshmi që sugjerojnë origjinën e tyre në lindjen e mesme. Shoqatat e instrumentit edhe lidhjet historike me kulturën bizantine e mbështesin këtë teori. 2. Anglia e re bizantine. Bizanti priti një koloni emigrantësh anglez në shekullin e 11, të njohur si New England. E krijuar nga refugjatët e pushtimit norman të Anglisë, kjo enklav luajti një rol unik në historinë bizantine. 1. Rënja e Konstantinopolis nga një top masiv. Rënja e Konstantinopolis në 1453 u lehtësua nga përdorimi një topi kolosal të porositur nga Sultan Mehmeti II. Kjo armë gjigande, e aftë për të gjuajtur gjysma topi prej gjysëm tonësh, depërtoi mbrojtjen e frikshme të qytetit, duke çuar në pushtimin e tij përfundimtar nga osmanët. Këto fakte tronditëse ofrojnë një uri intriguese në historinë komplekse dhe dinamike të perandorisë bizantine, duke zbuluar një qytetrim të shënuar nga rrisit, konfliktet dhe ndikimet e qëndrueshme. Transmeton syri.net.